Kush është killer i Shkodran që u kap mbrëm në Tiranë? Vrasja që kreu në 2014-ën. Policia arrestoi mbrëm një 28-vjeçar të rrezikshëm nga Shkodra, i cili kishte ardhur në kryeqytet për të kryer një vrasje. Policia bëri me dije se i kapi atij edhe një armë me të cilën do të bënte vrasjen. I arrestuari në flagrancë është Sadedin Erkoçeviç dhe ishte në listën e 31 personave më të kërkuar në vend pas vrasjes së kryer në vitin 2014. Një vit e gjysmë më parë gjykata kishte dhënë 20 vite burg ndaj tij për veprën penale vrasje me dashje dhe prodhim dhe mbajtja pa leje të armëve dhe municioneve luftarake. Në datë 10/5/2014, në një lokal me muzikë live, autori Sadedin Erkoçeviç ka vrarë me armë zjarri pistolet, shtetasin IY dhe ka plagosur një tjetër.